D'akord, d'akord, miqtë dashur, do të flasim në fakt për këtë abetaren e unifikuar, ka disa çuditëra të jashtëzakonshme, jo vetëm në koncept, por edhe në praktikë. Do i diskutojmë me kolegë dhe me ekspert. I pari që vjen në studio është Drejtan Laci, gazetar i cili për fatin e mirë apo të keq i rikthehet këtij diskutimi të abetares ndër vite, më vjen shpesh se erdhe. Po, për fatin tim të mirë si gazetar, që lajmi keq është lajmi mirë. Unë i kërën pas 16 vitesh historisë abetares. Në atë kohë kam pas punuar në Gazeta Shekulli dhe e kam pas ndjekur në kohë dhe kishte të njëjtat gabime që edhe sot në neve do i Do tjetë edhe Qemal Çeku, ekspert i çështjeve të arsimit, do të kemi edhe një nga Kosova në fakt që është gjithashtu drejtues institucionin arsimor. Zotë Çeku, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Letë ta fillojmë me një përshkrim në vijat përgjithshme, zotit Çeku. Çfarë ka ndodhur me abetaren dhe sa cilësore është kjo e unifikuara e cila ka pasur pritshmëri të jashtëzakonshme? Nëse flasim për një cilësi në abetare, ne duhet të kthehemi pak në kohë, sepse janë dashur 10 vite për të ardhur tek abetaria e unifikuar, ashtu quhet e unifikuar. Dhe specialistëve një ku kanë lënë as 6 muaj kohë për të përgatitur këtë abetare. Pra nëse politika dhe nëse institucionet arsimore të dy vendeve nuk bien dakord për një periudhë 10 vjeçare, ekspertëve dhe specialistëve të hartimit të abetarës unifikuar ju duhen më pak se 6 muaj për të përgatitur këtë. Pra 10 vjet punë politike, 6 muaj punë praktike. Po, dhe vetëm po të nisim kësaj, ne duhet të kuptojmë që në këtë vend ose në këtë vendet të tona nuk jepet asnjë lloj rëndësie pjesës së ekspertizës, por vetëm daleve politike apo fjalimeve populiste që kthehen në vendime ngadalë. Dhe kjo nuk kuptohet nëse është në të mirë apo nuk është në të mirë të këtyre vendeve, të këtyre fëmijëve. Nëse këtyre fëmijëve do ju shërbej për arsim cilësor apo për një arsim ashtu çfarë ne duam të arrim. Por po të kapim librin abetarës ose çdo lloj libri sot, një tekst në Shqipëri deri në klasën e 3, duhet shikojmë me imtësi që libri përpara është një libër i cili ka flet shumë të me një ngjyrë jo normale për fëmijën, për syrin e nxënësit, ka një shkëlqim që nuk e lejon fëmijën të kap atë çfarë duhet të kap. Pra është të përqendrohet në tekst. Ka libri abetarës dhe deri në klasë 3, klasë parë, 2, 3, ka një tekst të jashtëzakonshëm, i ngarkuar me shumë tekste sa figura dhe shprehje të asaj që çfarë duhet të shprehë apo çfarë duhet që të mendoj nxënësi. Dhe pastaj hajde futemi në brendësinë e këtyre që realisht ka shumë gabime. Unë nuk e kuptoj abetarja e vitit 2012 që është rënë dakord në Prizren me 17 maj të 2012-ës. Ka qenë një abetare ndoshta shumë e mirë se sa që është sot. Dhe u deshën shumë vite, ndërkohë për kush janë vështirësit që hasin fëmijët më tej për të kuptuar dhe për të mësuar, duke pasur parasysh edhe faktin që nga ana leksikore ka edhe një lloj varfërie, një lloj vështirësie, qoftë në tekstet që janë të shkruajtura për të nxitur edhe kreativitetin e fëmijëve. Të mbështes pak, do ka gabime logjike, ka gabime kuptimore që nga ana didaktike do të kërcasin. Dhe kjo është çfarë do të thotë konkretisht? Po konkretisht ja për shkakun nëse do të paraqisni edhe pjesën e për shembull hëna duket bukur me teleskop. Hëna nuk duket bukur, po, çose do të shohim edhe në po do të ndihmoj regjia. Hëna duket bukur me teleskop. Po, hëna nuk mund duket bukur me teleskop. Hëna mund të shohet me teleskop. E kupton? Ne mund ta shkojmë bukur me sy hënën, po jo që sepse teleskopi në është i përket të po, e kemi këtu për shembull. Hëna duket bukur me teleskop. Të fokusohet edhe kamera tek Flavio. Po mund të jetë për fëmijët për shkakun që nuk arrin të dalojnë hënën pa teleskop. Do të thotë tani po mund të ketë tekste alternative për fëmijët që nuk kanë daltonik apo mund të ketë probleme të tjera të shikimit. Zoti Çiku, cili është kalimi, rrugtimi që është bërë në përmbajtje të kësaj abetare, nga ajo që kishim të diversifikuar? Abetarja deri në ditët e sotme, nëse Kosova ka punuar me abetarën e vitit 2012 të tonën, abetarja
Një sekundë, zotë Qeku, se nuk është gjithësia internetit mjaftueshme për një përgjigje. Zotë Qeku, ju lutem, ju lutem. Sot që flasim, edhe një herë, zotë Qeku, ju lutem, rregullo pak cilësinë e audios edhe të videos së zotit Qeku. Vim tek ç-ja, me që ishim te zotit Qeku. Ç-ja si të duket tani? Po tani shikoj thon po të marrësh vetëm këtë tekstin, çanta e anës. Se pari ka një gabim që quhet gabim kuptimor. Çal-çal, sepse çal-çal janë persona që kanë probleme me dy këmbët, kanë një këmbë, po. Dhe jo me personat që cilët kanë një ngarkesë në trup. Pra që këtu fillon që janë gabimet kuptimore të didaktike të vetë autorëve të... Se përflasim për qalim këtu, nuk përflasim për... Pësaj, fëmijët, i trajtojnë fëmijët si naiv. Po ma shumë shumë, fëmija i fot gjitha në çantë, fot qadrën, pra nuk ka... Gjdo gjë me që e fot në... Në çantë. Në çantë, në si kadrën, të gjenin që, të gjenin që dhe të afusin qdo që, po, të afusin qdo që, të afusin në tekst, të afusin brënda. Që që u ka dalë qadra dhe të afusin brënda në pra. Tani, pare se të vazhdojmë konkretisht, ka një problem që unë e sho një traj, një, letemi rrym e librave që aktualisht janë për fëmijët tanë, e trajtojnë fëmijën si të paftë logikisht. Pikërisht, edhe trajtojnë... Ndërko nga ana tjetër, më faqet atë presë, kemi raste kur këto libra e trajtojnë një fëmijë të klasës 2 apo 3 si kur të jetë një fizikant që pret të laureohet për Nobel. Pse ndodh kjo mos përputhje? Sepse është ajo që thotë zoti Çeko, që këtu çdo gjë bëhet PPP. Okej. Si pita gjem që PPP, një sekund, tani mos mërzit. Pul me perime, miqtë të dashur. PPP. Pak pul, pak perime, si pas autorve, tani t'i themi autorët, që dhëtë jemi konkrete dhe me emrat, janë Mimoza Gjokutaj, Saranda Kumnova, Naser Zabeli dhe Tereza Babasuli. Pak pul dhe pak perime. Pak perime. Gjo qa fjalli kjo, pa kryefjall, pa kalzus, pa kundrynor. Parajnë dialogu është komplet, më falim që po e them kështë tani, po është idiot komplet, që nga fillimi, që në kryet të dialogut. Fillon me mamin... Një sekonda, që kjo është me bukra. Pul me perime, zonja dhe zotrinjë, është për fëmijët klasës parë kjo. I pari që njësë dialogun është Ana, e thotë, mami, unë ka muri. A i që i përgjigjet, nuk është mami, për është babi, që thotë, kemi pul me perime, dhe zakonisht... Pikërisht. Ndërko, hynë Albani kretë papritur në diskutim, dhe thotë, ua, presje, pul, kjo uaja, qëfar... Lidhje ka me... Në fjali formim, në aftësit fjali formuëset fëmijëve, uaja është absolutisht e çuditshme. Ndërko, mami më në fund reagon, thot po, presje, kemi pull. Ndërhyn babi, dhe këtu pastaj... Këtu jep efekt droga, zonja dhe zotrin, dhe njerëzit të njëhet më... Babi për shumët që është këtyr i dehur nga puna, bën një ndërhyri absolutisht idiota dhe thot, pak perime... Pak... Jo, fëtot dhëtëm, pak perime... Po, pak perime, po, pak perime... Mësar, interpretimin e duhur, po, një sekundë, babi... Në intonacion, të lutë... Pak perime... Ndërko, në fund, mami bërë një dalje, le themi, Deus Ex Machina, që vëtë në latinisht, kjo, pak pul dhe pak perime... E pak perime, pik... Sigurisht këto nuk janë fjali. Tekst që është vështirë të kuptohet edhe nga prindrit kanë përshtypjen? Nuk e di, nga disa prindrit, ka dhe që mund të kuptohet. Qëfar do të thotë këtë? Tani, vetëm kjo. Cilat kanë qënë ata persona, le temi që në vëmëndin tënde i kanë sjellë këto shqetësime? Shiko, sigurisht e kanë. A janë prindrit që po ndjen të tmerruar, a janë mësues? Të gjithë fushat që unë nisa prej disa ditësh, ku çdo mbrëmje, le themi u hidhja diçka argëtuese nga betarja publiku tim në rrjetet sociale, duke qenë se ato e shikojnë si një hapësirë të lirë, gjitha ka ardhur nga mësuesit. Kanë qenë ata të cilët më shkruan vazhdimisht drejtanë, edhe ne publikojmë, shikoj çfarë bëhet. Ka një lloj kakofonie për sa i përket betarës. Fëmijët janë të shpërqendruar, janë tekste donë që dihet ku fillojnë dhe ku mbarojnë. I trajtojnë fëmijët si idiot të vegjë, nuk që fëmijët sot me fakt fikin derën shumë zhilluar dhe hajde thuaj ti domun që kaloja i dhe bërthamën në tokë apo ka përceje atje domun ja edhe mesazhe të rrezikshme po mesazhe të rrezikshme janë sporte të rrezikshme mbi të gjitha to nuk e bënim neve kur s'kishim qeshin atë kohë në mos ton jemi këta që sot që i kanë gjithë mirë të kalojnë dhe bërthamat e qeshive po e qeshive kupton kështu që nëse çfarë shembulli
A i përse unë do doja shumë ta njëja të flisja drejt për drejt me atë që ka bërë të qështë. Zonja Gjokutaj, Mimoza. Si e ka gjupuar. Mimoza Gjokutaj, të pak të nderi mbrëm në orën 20.00, ishte konfirmuar që do t'ishte sot në emision. Nuk e dim çfar ka ndodhur, ndoshta do ketë mbaruar pula dhe perimet edhe nuk e kemi në studio. Ndërkohë, zoti Çeku, ju lutem, çfar do thot për një mësues, do ndihmë kënd vështrimin një mësuesi sa i detyruar, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, për shtatet për t'i dhënë këto, a ka të drejtë le të themi, ti thot fëmijëve që dikur kur kishte në gabim mësuesit edhe na e thonin, tani a ka mundsinë ta thonë mësuesit që kalemaja mësoni pën se të tjerat janë plera. Jo, ta mësojnë për PP, partneritet publik privat. Po, fillojmë me PP. Po, fillojmë me PP. Trepët. Po zoti Çeku. Dgjoj, nuk është problemi sepse sot kemi një tekst abetar jashtëzakonisht të dëmshëm për klasën e parë, por problematika më e madhe në këtë vend është se ne nuk shikojmë një dritë. E nuk shikojmë një ulje sot që të paktën për vitin tjetër të kemi një avetar më mirë të formatuar për trevat tona. Dhe kjo është problematika më e madhe. Ne mendohemi 2 muaj, 3 muaj përpara se të filloj viti shkollor dhe fillojmë të bëjmë ato kërkulimet e teksteve, por jo atë çfarë duhet që të bëndin. Pra, nëse sot kanë problema gjithë tekstet në Shqipëri, dhe to është një problematikë shumë e madhe teksteve, duke filluar që nga tekstet shkencore, në veçare dhe në shkollët e mesme, por problematika e më madhe është në klasën e parë dhe në klasën e tretë, sepse është hyrja për herë të parë në pjesën e librit. Janë bërë edhe çuditërat e tjera, Flavio, janë bërë çuditërat sepse ne kemi vendosur edhe programim për klasën e parë, ne kemi vendosur anglisht për klasën e parë, ndërkohë që ne kodim. Po, ne po për kodim po programim quhet afërsisht. Pra ne ngatrojmë gjuhën anëtare sot me gjuhën angleze, jo se një fëmijë i klasës parë nuk mëson anglisht, e mëson edhe 4 gjuhë paralelisht sot, por ne ngatrojmë të fëmijë me gjuhën anëtare, ne ngatrojmë të fëmijë me gjuhën shqipe dhe në gjitha studimet që janë bërë është vendosur që pasi të bëj rregullimin e gjuhës anëtare kinxënës në klasën e tretë futet anglishtja. Kjo nuk ka ndodhur dhe nuk po ndodh. Edhe pyetja më e madhe në këtë vend është kështu, çfarë do të ndodh sot me tekstet shqiptare duke filluar që nga klasa e parë? Çfarë do të ndodhë sot me abetaren e cila themi është unifikuar, por po ta shikojmë, po ta lexojmë me imtësi, ajo është vetëm një abetare që një ndodhi e gjitha gjërave që ndodhë sot në Shqipëri. Asnjë nga pjesët e shqiptarëve të Kosovës nuk e shikojmë. Nëse ne do të tentojmë që ta vendosim edhe në shkollat e maqëtërisë, edhe në shkollat e malit të zi. Në pasë të një tjetër problematikë, a kanë të gjitha shkollat që folëse një abetare të unifikuar, ose a mund të quhet një abetare unifikuar pa Maqedoninë e Veriut, Luginën e Prishtinës? Për momentin kemi vetëm në Kosovë, por po të hapem abetare nuk mund të themi unifikuar, sepse asnjë nga problematikat, nga ndodhi që ndodhe në abetare, nuk mund të i përshtatë në pjesës Kosovës. Po të ndosim ju dhatë shumë shembuj, po të ndosim fjallin celular, që të cëja, të shkollja cë, Po, sigurisht sepse edhe ne do flasim për gjithë ndodhit. Po të lutem. Okej, se për të pasur një abetare të unifikuar ne do të kemi edhe një rishikim të kongresit të vitit 1974 për sa i përket gjuhës anëtare. Pra duhet ta fillojmë që aty, dhe kjo është e nevojshme. Po shikojmë në shkonjën C. Flitet për celularin, ndërkohë që në Kosovë nuk e kuptojnë çfarë është celulari. Po si i thon celularit në Kosovë, zoti Çeku? A i thon mobile. Ma sill çik mobile-in. Dhe celular në Kosovë nuk kuptohet. Këto janë ankesa që sot kanë fëmijët, kanë zënësit, kanë edhe mësuesit. Një mësues në Kosovë thot nga ana leksikore kemi vërtetuar që ka një varfëri në të shkruajtur për fillimin e shkronjave. Një ndër hyrjet vogël, në fakt, doja të kishim pas pak Rinor Qehan, ekspert arsimi, homologu i zotit Çeku. Por, përveç fjalëve të cilat nuk janë të unifikuara dhe me sa duket do duhet pako që të arrim të unifikojmë fjalë me cilat orientohen, duket sikur kjo abetare e unifikuar shkel dy rregulla. Ne, presupozohet që kemi një ligj për alter tekstin. Pra, dakord që kemi një
abetare të unifikuar, po, mos ndoshta duhet të kishim 2, maksimumi 3 versione të kësaj abetare të unifikuar. Dhe në momentin që ne kemi cilësuar të unifikuar, bie kjo pjesa e Altertexit për të pasur disa abetare. Kështu që kjo ka qenë Ja, mund të jetë fryma unifikuar, po të kishte 2 alternativa pak. Jo, nuk nuk e kuptoj. Edhe për një, shiko, neve për mua problemi fillon tash edhe herë, të kthehemi pak në retrospektiv. Që të ka e përplasje që u pas 16 ditë më parë për këtë abetare. Neve vazhdojmë akoma me të njëtët studios, me të njëtët gabime. Pra, le themi që kemi dhënë në PPP para se të PPP-ja të dilte të ekzistonte. Para se të bëjmë mainstream. Para se, po, pikërisht, e kuptoj. Dhe sot, për shkakun, nuk e di afare kush ishte autoria, një nga autorët e abetares. Sepse nuk ishte ky qëllimi im kur i botova, kur i publikova në rrjetet sociale, por kur e mësova sa që ishte e njëjta me cilën 16 ditë më parë kam pas një të njëjtën përplasje për abetar, atë rendova që tu ka gjë që nuk shkon. Ka gjë që nuk shkon në këtë vend. Në këtë vite kjo shkolla jonë ka provuar të rinjin që më pas jam bërë ekspert. Po, Çeku, ju lutem? Janë munduar të vendosin edhe gjëra të reja, por gjëra që nuk janë të studiuara, nuk e kuptoj pse i kanë futur. Po, kanë vendosur për shembull një emër që më bëri shumë përshtypje. Ufi. O, përveç kësaj, kanë bërë edhe një ndërhyrje shumë furikulare për ndalur tek te Ufi. Dhe po të shohësh në fakt nevoja në nevojën për teknologji, për trend look, po, edhe për ta bërë, dhe kanë futur për shkak edhe emoji në emoji. Po, aty në po ti shikosh me kanë bërthamat janë me emoji. Aty. Jo me vizatë. Nuk kanë ruajtur Flavio, nuk kanë ruajtur edhe Ufi tani është. Po, një sekondë të çikoj, lutem. Ufi, që t'ia shpjegoj të ato që bëna ti. Shikuesve është robot. Tani roboti nuk shkon në ferm. Logikisht, e kupto. Qoftë se mund të jetë në ferm nga këto të kriftë. Qoftë se shkon robotin në ferm, po UFO po shkon në teatr, i bie sipas logjikës. Pra, këtu ka gabime dhe shkojnë të tre në ferm. Okej. Atje Ufi, Drimi dhe Jona. Jona. Kupto? Dhe flasin për don, aty është kalja, flasin për fluturën. Ua flutra. Pra, futja, kërcitja, se diçka do dalin në fund. Dhe të mendosh në fakt që të paktën si pas ekspertve, të cilët të dy vendeve që kanë punuar për abetarin, kanë thënë se kjo është ndërtuar duke bazuar në 15 metoda të suksesshme botërore. Në fakt, ajo që nëse do të do të kjo është Montessori. Ne mund marrim dhe model nordik, mund marrim dhe finlandez, eskimez, mund marrim çdo lloj modeli, mund ta implementojmë këtë lloj modeli. Por ku po e implementon këtë lloj modeli? Kjo është edhe si po e implementon këtë model? Sepse shkollat janë të ndryshme. Shkolla finlandeze është ndryshme, shkolla shqiptare është ndryshme. Ne kemi një traditë, kemi traditën e Kol Xhumarit në këtë rast. Mm-hmm. Tabetarës së Kol Xhumarit, që nuk është që mësuesit thonë që nuk është respektuar, s'është respektuar fare. Ishte teksti, pastaj ishte ushtrimet për shkronjën. Në fakt, do ta kaloja në një aspekt tjetër. A është përqindje e financimit në nivelin e durrës, së paktën ajo që është kërkuar nga banka botërore? Unë nuk mund të flas dot për këtë pjesë. Unë mund të flas vetëm për pjesën e përmbajtjes. Besoj se do të çekoj ka një përshtypje për pjesën e financimit. Pjesa e paktën apo në lidhje me Bankën Botërore, qeveritë shqiptare janë deficitare të jashtëzakonshme. Janë shprehur 10 vite më përpara dhe ditën e sotme premtojnë Bankës Botërore që do të kemi 5% të shpenzimeve për arsimin dhe nuk është mbajtur. Dhe që nga ky moment Banka Botërore pothuajse është pjesë a donatoria kryesore e arsimit në Shqipëri, por ka dhe ajo rezervat e jashtëzakonshme sepse nuk po nga qeveritë shqiptare nuk po mbahet asnjë premtim që është dhënë deri tani për lidhjet me premtimin e financimit. Por unë do të shikoj diçka tjetër. Nëse do flasim për fjalë të ndryshme, problematik, por unë ka dhe gjërat e tjera shumë më të mëdhaja. Po? Është hequr rënditja tradicionale alfabetit në abetaren e unifikuar dhe sipas mendimit që do të vazhdojmë me po do të kemi thotë një lëvizje të e si pas ndodhive që ndodhin në një bisedë. Dhe në një bisedë thotë ka nuk mund të vendosim, nuk mund të lëmë rënditjen klasike që ka qenë alfabeti nga A-ja deri në Z-ja. Në fakt nuk e kuptova këtë se është. Jo, dhe shumë e zhvilluar për kjo. Nuk është se tekst do ta shikoj pak, sepse pata sillni një tekst për
Si ndruam radhën? Ashte kjo është alfabet, alfabeti. Nuk vin sipas radhës kronologjike që kanë qenë Flavio nga ja vazhdim, por kemi një ndryshim në. Është një tekst për shkakun që thotë shkruajta ankohen aty. Edhe fillon me an, aja ankohet se mua nuk më shkruajnë në bukur. Eja thot mua më shkruaj në shtrembër. Oja brenda një teksti është gjitha kjo. Oja thot mua më ngatrojnë thot me qen. Pra, është një lloj kakofonie që këta krijojnë, sepse ato nuk kanë shkuar akoma tek ato gërma je, mbi të gjitha. Nuk ta sin. Ka rritmia dhe gjëja. Si mund ta ankohen ata? Si mund ta ankohet për shembull Oja, kur ajo on se ka mësuar akoma për shembull. Ta marrim si shembull. Pra, ka një lloj kakofonie, kupton që këta kanë krijuar në një mënyrë shumë frikshme kjo. Prindërit, çfarë efekti ka ke një fëmijë? Për ty kjo pyetje dhe për zotin Çeko. Çfarë do të thotë një kakofonie e tillë te mësuesi dhe sigurisht pasojat e fëmijës? Shiko, kur e ka mësuesi të vështirë për si ja bën një mësues me ato denoncimet që të kanë ardhur ty? Shiko, mua më ka paraqitur gjitha dhe gjë e parë thash dhier për ata është domthonjë që tekstet janë nuk janë didaktike, absurd. Janë absurde, nuk janë didaktike njërë mbi të gjitha. Kanë gabime kuptimore. Në nevojën për teknologji, njërë këta e kanë shtrirë. Kanë hapur kraun. Po, ka dhe fjali ku mungon rota, për shumë. Po, është dhe për shumë kjo rota. Atere, Ana formoj fjallën rota. Kam dhe një pyetje në fakt më pas, për të paktën për ne që kemi bërë, le temi një shkollë gjuhë letërsie. Ana formoj rota, fjallën rota. Blini formoj kokra, Iliri formoj fjallën në rushi, me që jemi ke rëja, te rëja. Rëja e fort. Ata formuan fjallin rushi ka kokra. Ndërko fjalla rota, ku shkoj? E vran, Ana, nuk nuk e dhe po ta shohësh Ana, po ta shohësh gjitha tekstet Ana duhen. Nuk më Ana vetëm sa futet kështu si garnitur aty, po pastaj nuk e qartë. Por ka një gjë që nuk e kuptojnë në fakt, edhe nëse i referohemi fjalive. Në një aspekt letrar, të paktën për të rikthyer pikërisht asaj traditës së Kol Xhumarit, një nga rregullat kyçore që duhet ndjekur ishte formimi i fjalive duke qenë provuar se formimi i rregullt i fjalive kishte një impakt të jashtëzakonshëm në aftësitë kognitive të një fëmije, pra refleksi për të ndërtuar një bisedë me një sens kritik dhe logjik. Sigurisht. Disa nga këto tekste ngjajnë shumë me biseda WhatsApp-in në fakt. Është vepër për teknologji. Po sipas autorëve gjithmonë. E kuptoj, po tani këto autor nga mosha zonja Gjokutaj dhe të tjerët nuk më duken nga 20 vjeç. A ka pasur një direktiv mendon të tillë? Do të shohim moshën e tre autorëve të tjerë. Sarandës, si do të jetë, kam përshtypjen. Po, kështu që zoti Çeko, çfarë impakti ka tek mënyra e arsyetimit të një fëmijëve tekste të kësaj natyre? Po të hyrëm në pjesën teknike të nxënësve, nxënësi është totalisht i larguar nga betarja, është i larguar edhe nga pjesa teknike të dhënit mësim në klasën e parë. Unë kam qenë konkretisht dhe kam parë konkretisht se si zhvillohet një orë mësimi sot në klasën e parë, dhe po të shikosh në fund të ditës, ti mendon që ka të bërë mekanikisht nxënësit disa gjëra që i ka dhënë mësuesi sipër kokës. Por në fund të orës mësimit, po të bëjsh një test ti nga i pare dhe i fundit, ose po të kapish në disa nxënës, themi që ky nxënës nuk ka qenë fare në orët e mësimit, dhe nuk ka pas fare lidhje dhe kuptim me abetaren që ka për para. Dhe mësuesi është me atë që thotë, unë nuk kam çfarë bëj, kam ngritur zërin vitin e kaluar, kur është bërë mbledhja për alter tekstet dhe për abetaren, nuk më ka qas njëri për këtë punë, ndaj unë jam detyruar që të hy në klasë dhe të mundohem që t'jap sa mundem për në këto kushte, në këtë pjesë të abetares me shumë probleme. Me shumë probleme klasë parë, me shumë probleme klasë dytë dhe me shumë probleme deri në vitin e tretë të maturës që tekste shqiptare vinë nga India dhe nga Pakistani për që janë për shkolla dyvjeçare, shkolla teknike, mekanike dhe që tradita e matematikës, tradita e fizikës shqiptare, tradita e gjithë teksteve që janë bërë në Shqipëri, pothuajse ka vend zero. Unë kam një pyetje të madhe. Ne po bëjmë ata betarën unifikuar dhe ndërhyrja ishte shumë me vend. A do hyjë Maqedonia dhe Malizi? Pse mos hyjnë ata? Por kemi edhe diçka tjetër.
si pas statistikave, si pas instatit, sot lindin fëmijë shqiptar më shumë jashtë territorit shqiptar se sa në Shqipëri. A do ketë Shqipëria shqiptare përveç daljeve populiste një rregullim dhe një dërgim të kësaj abetares në gjitha diaspore shqiptare për të mbajtur gjuhën shqipe, për gjuhën shqipe për të mbajtur sa mundim edhe që të mbajmë në këto prameta. Nuk deri tani kemi pasur edhe një ministri emigracioni ose diaspora që ka qenë zoti Majko, i cili përveç se fjalive të bukura në parlament apo në studio, nuk ka 600.000 euro pritja që u bë që qerasën me Tasjebab, më duket, të gjithë diasporës, është pjesë e frymës patriotike. Dhe sot nuk kemi asnjë abetare që është në gjithë diasporën shqiptare. Ndërkohë në një lidhje telefonike do të kemi Rinor Qehaja, ekspert arsimi në Kosovë. Nuk e di nëse është në ne. Mirëmëngjes, zoti Qehaja. Në fakt, sipas mendimit tuaj, cilat janë problematikat kryesore në përmbajtjen e abetares unifikuar? Në fakt nuk është në shumë befasit cilësia e munguar e kësaj abetare, të njëjtin problematike kemi me plot tekste tjera shkollore përfshirë më rëndësishme ato të gjuhës shqipe të shpëndara në të gjitha nivellet. Ajo që ka ishte evidente në gjatë zhvillimit të ti tekste shkollore, është pa dyshim koha shumë e shkurtër në zhvillim, që dyshim që kanë kuar dhe në cilësin qushë dhe përshihet. Ajo që par tjetër neve kemi pasë që ka shenë të cilësia dhe kapaciteti i recenzentëve, pasi që duket që gjitha këto probleme ka një burim e që është vlerësimi jo shumë serioz nga ana e recenzentëve. E kuptojmë që është hera e pare një abetare të përbashkët, shumë nga këto probleme që i kemi, jemi balafaqu këtë vit, pa dyshim që duhet të korrigjohen për vitet në vijim, në shpresë që në fund... E me gjithë të kemi një brez që do të mësoj me këta betare dhe për cilin nuk do të ketë një shpëtim. Sa i takon një fjale që ju cituat, fjale e përbashkët, jo vetëm që nuk ka zhjetë përbashkët me betare të shkuara, por kam një problem, të pak të nëse i referohemi pikërisht asaj tradite që kemi folur për mësimin e gjuhës shqipe dhe të betares, betare ka shërbyer edhe si një hyrje për çdo fëmijë në identitetin kombëtar. Dhe nëse ka diçka që do duhet ishte thelbi i një abetare të përbashkët, ishte forcimi i këtij karakteri kombëtar, ka qenë hyrja në folk, në epos të kreshnikëve që e kemi parë gjithë edhe stuhia mbaj mend mësohej pikërisht për nëpër Alpet e Shqipërisë, paktën kështu referonin pikturat. A ka një problem jo vetëm logjik dhe praktik, por mbi gjitha edhe identitar kjo abetare sipas jush zoti Qehaja? Pa dyshim që po, ajo që ka njëve vim në konfidim është e tërë procesi i zhvillimit kësa e betare, si kushtë edhe krejt tekteve tjera shkollore, përësisht është këtyrë në biznes. Pra, janë anashkaluar do kriteri tjetër, identitar, kontar, është këtyrë në përfitim i ngusht i lidhur me shtëpi botuese, të cilët pa dyshim që interferojnë pastaj edhe në vlerësimin e tekstit shkollor dhe utputi nuk është shumë befasues. Kjo përfundimi jonë nga ky proces që e kemi monitoru për tashmë vite me radhë. Në qartë. Një pyetje më konkrete, ku e gjen Kosova vetëm tek ajo? Po këtu prandaj se do të do të di pjesën e identitare. Zoti Qehaja, jeni me ne sërisht? Po, të lutem, po. Po, cili është komenti i mësuesve, qoftë atyre që janë nën drejtimin tuaj si drejtori një instituti arsimor, qoftë edhe të kolegëve në qytete tjera, çfarë mendojnë, nuk e di, Rrafshi Dukagjinit për shembull, si shprehet ai aty, cilat janë koordinatat gjeografike që jepen në këtë abetare, se flitet për çdo gjë përveç se për shqiptarinë në këtë abetare? Ka komente të ndryshme nga ana e mësimdhënësit, shumica për tyre janë të befasuar me përmbajtjen e kësaj abetare, mirë po në gjykimin tonë ngele që të kemi një statistikë empirike, pra një hulumtim që synojmë shumë të zhvillohen deri në fund të këtij viti shkollor, që në fund të kemi një input gojë të sakt shkencor sa i përket vlerësimit të këtij teksti shkollor në Kosovë nga ana e mësimdhënësve, dhe pse jo ta krahasojmë të njëjtin edhe
me komunitetin e mësimdhënësve dhe me Shqipëri. Ndërkohë ky vit shkollor kam përshtypjen do të vazhdoj me këta betare. Një eksperiment. Ah, këtë është vërtet një eksperiment për këtë brez. Një drejti e vazhdueshme që u bëhet në dhënësve tanë, unë ju rikujtoj që në Kosovë për te kësaj abetare problemi më i madh është me tekstet tjera shkollore. Kemi tekstet të gjeografisë në të cilën karta e Kosovës është ende pjesë në Serbisë, pra është një skandal tjetër. Dhe është të tjera me probleme dhe me tekste shkollore atje që janë ripërsëritje nga vitin e vetë, fizike klasë 7 dhe 8, për afërsisht ka përmbajtje në një, pra ato vazhdojnë të jenë brenda sistemit. Ajo që ka neve në Kosovë shpresojmë shumë që të kemi një zgjidhje shumë të qëndrueshme përmes ligjit të ri për tekste shkollore, i cili besojmë që do të instalohet mekanizma në fillim, mos na lejoj situata si kjo dhe padrejtësia si kjo të jenë më pjesë e sistemit tonë arsimor. Në qartë, zotë mi dojë kuptojme edhe distancimin e fëmive nga shkolla. Zotë Qehaja, zotë Qeku, faleminderit për kohën tuaj. Lasi, nuk do të them të shkosh pa një pyetje të fundit. Çfarë duam t'i bëjmë këtyre fëmijëve ku në biologji mësojmë për homoseksualitet dhe ekstravaganca, në gjeografi i tregojmë që Kosova është një entitet gjeografik i paqartë, në klasë të parë i mësojmë idiotësira të kësaj natyre. Ku do t'i çojmë këta njerëz? Ti trajtosh këta fëmijë non si idiot të vegjël, analfabet funksional si këtë. Okej, e kupton. Duhet të jesh vetë. Kam përshtypjen se do të jesh vetë i tillë. Kam përshtypjen se këta fëmijë nuk i trajton dot në këtë mënyrë. E kuptova. Unë nuk njoh të tjerë në këta betar, sipas asaj betar, unë nuk njoh fëmijë të tillë. E kuptova. Kështu që do kisha më shumë dëshirë ta takoja vetë autorin dhe shikoja se si ata të bindesha domun që ata janë më poshtë se këta fëmijë të betarës. E lëmë me këtë mesazh, la të falenderoj që ishim në. Faleminderit.